Gzim, ke marrë vëmendjen edhe me imitimet të personazheve të ndryshëm. Gazetar, imitues, ku po e një vetën ma rehat? Gazetar, imitues? Jo, gazetar, gazetar dhe imitues. Jo, gazetar, imitues. Shë qo, one po du për krejt shikus të kanal 10, Insajderi të lemesht edhe kanal 10, me I sqaru për një qështje. Unë nuk jam as aktor, as njëri që imitoj. Thjesht kjo ka lindë si, qysh me thonë, në shta punën që e komboj intervista sane, ka lindë në shta një si ideja, mja hajte provoja po munde me ta zonë me folë si ish presidenti, ose si ish kryministri, ose si kryministra tjerë, ose si kryetari LDK-s për shembull, edhe e kam provu, okej, ka dalë interesant. Po, one duhet fillimisht me njoftu shikus që unë jam gazetar. Unë jam I shkollun për gazetari. Kjo është vetë një talent I veçantë I gjimit. To që e kam bo, dhe me thonë, kjo u konë për shkak të programi ma hershem, u konë të Besindina, edhe është bo për vitin e ri. Nuk jëmë paracitun në atë profil asë njëherë, në asë një formë, se nuk kam pse, apo më kuptan. Kështë që nuk është gjoa keqë, ajo ta më puna. Absolut, ajo. Jo, ajo është edhe tash si zhanër, unë nuk gudzoj me folë, se s'kam kompetencë për imitim. Duhet me folë profesorët e aktrimit, për shambull. Por, qka une mëj me thonë që është si zhanër këgjaj I vështirë, për me mujtë më arë deri të me u shëndru, në thujnë za, të një politikan të na, duhet normalisht me abo një loj skenim, me skenu, qysh busqesh, qëfar në gjyre të zonit ka, qëfar logike ka në problemet caktu me mizidh, a bedin? Para këti emisioni kam qenë edhe mësafirë edhe të na në televizion publik, të emisioni Fatmirit, edhe nuk kam shku për këtë qështje. Po ke kërkesë shikuzve. Po shikuz gjithere dojnë me po diçka të... Diçka që s'kam po. Diçka që s'kam po ma heret. Që ashtu, edhe I vjen interesant. Ashtu që ku ju ofrojmë Elena, sëtë që të shohin diçka, thjesht kështë edhe relaksim një diçka që shojnë ata, edhe knaqëm një diçka të bukur. Po, por që profesioni... Ka qenë vitit 2013, po, profesioni jam është gazetaria. Me imi tim është veç kohë që une... Në emision, kom qef me ndrejsh... Sikur të tjere që ka një sport, ose një talent tjetër... Me ndrejsh disponimin, jo diçka tjetër. Bëdhen, bësë qita apo du me e shkëput me shikusa, bëdhen me bo dalimi.